Para se të ndiqni lajmin, ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar. Faleminderit. Nëse ka diçka që Loredana ka ndarë shpesh me ndjekësit e saj, është fakti që ka para. Repera ndanë momentin nga jeta e saj personale, duke nisur që nga postimet me vajzën dhe nga përditshmëria e saj. Gjatë ditës së sotme, me anë të një instastory, artistja ka postuar një foto ku tregon një tufë të madhe me para. Gjithashtu në foto reperja shkruan, ndaloni së shfaqjeri para tuaja në Instagram. Reperja e reklamon shpesh jetën e saj luksoze në rrjetet sociale dhe në muzikën e saj. Shumë tekste këngësh të Loredanës janë rreth parave, makinave të shtrenjta e të tjerë. Në rrjetet sociale ajo poston vazhdimisht foto me makinat të shtrenjta, apo tufa parash si në këtë rast. Madje Loredana nuk ngrohej të pranonte pa kohë më parë, se ka kërkuar 120.000 euro për një performancë në një festival. Gjë që ka shkaktuar reagime të shumta dhe shumë përdorues të rrjeteve sociale e kanë konsideruar kërkesën e saj si kapriçë dhe të tepruar. Gjithë këtyre kritikave, ajo u përgjigj aso kohë duke publikuar një foto me shumë para në dorë dhe disa varësa argjendi të shtrenjta. Siç duket, reperja ka dashur të tregojë se është mësuar me para dhe jetën e tillë.